Zhvillimi i kompetencave kyç tek nxënësi dhe të qenurit më pranë dhe më bashkëpunues me komunitetin ka qenë mesazhi dhënë nga shkolla 9-vjeçare e fshatit Sovjan në një aktivitet zhvilluar në pyllin e fazanve. Për drejtoren e shkollës Sonela Xhuti, ky aktivitet vjen në kuadër të caktimit të kësaj shkolle si shkollë qendër komunitare. Shkolla jonë në Vruzvila për herë të parë është shkollë qendër komunitare. Ky është një aktivitet përmbyllës në shkollën tonë për herë të parë si vjet. U krijuan 5 klube shkollore, të cilat që nga muaji mars deri tani kanë krijuar nga një veprimtari dhe secili grup në këto veprimtari ka shpalosur vlerat e tij. Qëllimi kryesor i këtyre veprimtarive ka qenë zhvillimi i kompetencave kyç të nxënësit. Qëllimi i parë dhe qëllimi i dytë përmbyllës i këtij aktiviteti ishte që ne të jemi më pranë dhe më bashkëpunues me komunitetin. Por Ervis Pojanin, kjo shkollë tashmë si një shkollë që ndër komunitare do t'jetë prezente me shumë aktivitetet të tjera, duke marë arritja akoma edhe më të mëdha në zhvillimin e kompetencave të mësimdhënjes dhe mësimdhënjes. Mesazhi që unë mund të dërgoj në këtë moment është që çdo me pak mundim edhe një fshat i vogël si Sovjani, mund të arrijë një diçka të jashtëzakonshme me këta aktivitet që po realizohet me ndihmën e gjithë komunitetit. Aktiviteti zhvilluar në pyllin e fazanve, veç këngëve dhe valeve të interpretuara nga nxënësit, kishte të ngritur edhe disa stenda kulinaria dhe artizanati.